Zemra re Shqipëri, atë dhe una thërët. Në një kohë kur ekranet tona pushtohen nga spektakle boshe, ku personazhet të zbrazët bëhen heronj të përditshmërisë son, është e nevojshme të kujtojmë ata që janë shpirti i vërtet i kësaj kombësie. Ata që nuk u shfaqen kur në primet time, por që i dhanë gjithçka kësaj toke, jetën, gjakun dhe tani, edhe pensionin. Si General Kudusi Lama. Ai që dikur mbronte Kosovën me armë në dorë, sot mbron të vërtetën me libra që dokumentojnë krimet e tmerrshme të ushtrisë serbe. Libra që duhet të ishin financuar nga shteti, nga akademitë, nga ne të gjithë, por që në mungesë të ndërgjegjes kolektive i financon ai vetë nga pensioni i një veterani. Sepse ndërkohë, ne jemi të zënë me Big Brother, me show raqen ai zën sytë e zemrën, me trende që ndajnë kosovarët nga shqiptarët, si të mos kishim të njëjtën gjuhë, të njëjtin gjak, të njëjtin flamur. Por historia nuk i haron ata që harrojnë veten. Shqiptaria nuk është një tren. Shqiptaria është gjaku që rrjedh në damarët tanë, nga Nishi e Presheva, Bujanoci e Medvegja, në Kosovë e Sanxhak, nga Tetova, Gostivari, Kërçova, Struga e Shkupi, deri në Ulqin, Plav e Guci, nga Tuzi e Malësia e Madhe, e deri te Çameria. Arta e Janina, Zemra re Shqipëri. Është kënga e luftëtarëve që nuk pranuan të shuhen, është klithma e nënave që humbën big në luftë, është dheu që na mban mbi supe historinë. Është ajo tokë që u la me gjak për të mbajtur një flamur, jo me yje të huaja, por me një shqiponjë të zezë që i hap krahët gjithë shqiptarëve, pa dallim kufish apo dialektesh. Sot na mungojnë atletarët në ekran, por nuk na mungojnë në zemër. Ata janë ende aty, të heshtur, të lodhur, por të palëkundur. Si Kudusi Lama, si qindra të tjerë që mbajnë arkivat e gjakut të derdhur për lirinë që ne sot e shkelim me harres. Në vend që të përçaheni për shqiptar apo kosovar, kujtoni se edhe në fjalorin e gjakut nuk ka dy emra, ka vetëm një, shqiptar. Prandaj, është koha të ndërrojmë kanal. Të mos shohim më gjestet boshe të yjeve të rrjeteve, por të lexojmë librat e atyre që kanë parë luftën me sy. Të mos vrapojmë pas like eve, por pas kujtimit të asaj që jemi. Të ndalim këtë shthurje kulturore që po na çrënjos dhe të mbjellim prap në shpirtin ton fjalën më të bukur që kemi trashëguar, atë. Sepse nuk ka asgjë më të shenjtë se memedheu. Dhe nuk ka komb që ecën përpara duke harruar rrënjët. Zgjohuni, shqiptar. Zemra re Shqipëri.